Cile e pas kamaru edhe vitin kur ka qenë. Po sigurisht ka qenë viti 2000, po të ashtë me qenë viti 2016, më në mendja. Në Euro 2016, kualifikimet që ashtu para 2016-ës. Mirë, tash i kthehemi një sporti tjetër, prej futbollit i kthehemi një sporti tjetër, biciklizmit, dhe kemi folë disa herë për biciklizm dhe Hakimin e kemi pas tash vetë shtëpi se kemi bo këtu në studio, për shkak se për fushatën edhe jemi u bo dyqysh një farënyre si sponsor medial jo zyrtar i Cycle Kosovo for Children. Po më duket dashin televizion, s'ke qenë më shumë se të na, po. Jo, la. Si vjet, ha? Shumë shpesh i rart. Shpesh kjo, po. Jena familiarizuta. Ha, jena familiarizuta. Për qëtë arsujë, thash, jemi bo dhe si sponsor medial jo zyrtar i Cycle Kosovo for Children. Si vjet, ka qenë viti 10, viti 10 jubilar, i një fushate, një turneu me bicikleta, që ka fillu prej dy tujve që kanë jetu në Kosovë, kanë punu në Kosovë, njoni për të në halo këto, apo? Po. Edhe ata ka njës me mledhë fonde për spitalit. Po, qysh kemi folë edhe marët kek, në 2014 ka fillu, pej disa ndërkëmtarve, edhe e ka në morën atë në pej 2015 me organizime, me normal mendim të evleksit edhe qiklistave, edhe të shohë. Policistë Kosovës. Edhe kemi fillu për 2015-ës na, shtu që kjo është shëndru si tradicionale, diqka si tradit. Edhe gjdo vit ka qenë maj sukseshëm se tjetëri. Po. Që do mos kjo tash kjo vit jubilar ka qenë shumë i sukseshëm, një ndër vitet më të sukseshme të gjitha viteve. Sa përket fondeve ka qenë maj sukseshëm, sa fondi e në mbledhë për spitalin, për qendrën i Meksisë, për miljardën në istorë? 20.000 euro. Dikon rrëth 20.000 euro si pas raportit dje që e ka marrë, dikon rrëth 20.000 euro se na shkujmë, si që din edhe ti, përmes aksionit nënave dhe fëmi, përmes i organizatë të gjithë qeveritare, përmes ty në shkujmë në nëmbrel ty në jemë, kështë që si pas raportit dje që e ka marrë, dikon rrëth 20.000 euro kanë janë mledhë këtë vitë dhe është ndë në globalgiving.org, është ndë në funksion, kështë që... Aha, globalgiving.org, veç që shkru një Kosovë në globalgiving.org, nëse dhe një me jep ndë funde, qëtu është duke fushata, na kemi jesë në për qytetet ndryshme, unë në ditën e parë nuk kom qenë, po ditën e 2, 3 dhe 4, të kom bo 400, rreth 400 kilometra, ka pas edhe gra, që shpësheni, edhe prej qytetit në qytet, të më thonë, kemi bo fushat, më dukë, të më thonë, pasi që ka qenë edhe për bëmirësi, edhe mi... Ka qenë kemi përshku edhe qytetit normal, të më qështë që edhe në të pejë, në Suarek, në Stok normal, edhe kemi qenë 47 qiklista, që është një rekord, kësha me thonë, e viteve të kalume. 47, të më thonë, pas kanë qenë, okej. 47, është që edhe policia Kosovës ka qenë fantastike, diqka. Po, e falenderojmë shumë policinë e Kosovës e kanë qenë tja zakonqenë. Në thonë, këna qenë në siguri maksimali, ka qenë. Tja zakonqenë. Edhe, jënë të knashën, këtë qiklista që ka nërë dhe në kasë për këtë event, gjithë jënë knashën. E ka pas shumë pujë që ka pas, edhe shqitra zvistarë. Këta dy jënë njësë mëtarë, si ideatur të kësoj kauze. Dëmë thërë është Marko edhe... Steven Walsh. Steven Walsh që kanë qenë njësë mëtarë, edhe kjo është drejtëresha e re e aksionit për nëna dhe fëmijin që kanë ndihmu mbledhjen e fondeve. Këta dytë e kanë fillu këtë fushat. Këta dytë kanë qenë. Edhe është edhe Thomas Flanagan, po ajë nuk ka mujtë me marrë pjesë. Edhe të pëthojnë i bjenë që brenda 10 vjetëve e mbledhë diku rrëth 150.000 euro. 150.000 euro për spitalit të ndryshme. Spitalit të ndryshme të... Të gjitha spitalit të kryet qendrave të Kosovës i kemi ndihmu. Më thonë, 3 vitet e para ka qenë Prishtinat, da e kena shku në për qytetit e mëdojat të... Vitin e kalium më ishim në Ferizaj. Po, edhe vitin e kalium ka qenë Ferizajt, po tash kemi fillu e në për qendra matë vogla, si që është këtë vetë që kemi ndihmu si Stogën, kemi ndihme vedos. Tash vitin e arshëm shkujmë në për këto... Tash nuk kena marrë halevë ndihme, se kujna kena me ndihmu, po...
Jena dalë në për qytete pak ma të vogla për mi ndimu shtyne dhe qendrat mjekësisë. Do të thonë nëse dikush do në me marë pjesë në vitin anshëm, do të me hy biciklës, me ushtru pak, me ushtru, do më thonë se këtu, këtu tur, do më thonë kjo turne, shkonë zakonit gjithmonë është nëmbi 500 km. Nuk është 4 ditë. Gjithmonë nëmbi 500 km 4 ditë, përveç vitin e kalumë që përshka këtë shiut, ka qenë pakës ma e shkurte. Do më thonë, e si vjetë ka qenë, si do më si vjetë ka qenë shumë e vështirë, ka qenë dikur rreth 540 km. 540 km, dikun 540-550, për ka posë edhe 6.000 diçka metra në gjitje. Sa? 6.500 ose diçka metra në gjitje. Edhe, që këtu dhe dvjetëtori. Edhe këtu, do më thonë, është teren i vështirë në Kosovë, është teren shumë i vështirë, kështu që se vitin e kalumë që se sek edhe ti ka qenë shi, e ka qenë, kemi posë dë shurtkot. Po, i kemi ra ma shurt. Po, të që du të me ushtruhe, për me marë pjesë në këtë event, du të këgja me ushtru. Du të me ushtru nëse të dëri me marë pjesë, po kaleni shumë mirë. Normalisht, këtë pjesë marështit këtu e bëjnë paguin, dhe më thënë ja pra si është dukë konvoj i fushatës. Është një mënyre mirë me bo fushatë më vërtetë dhe bash mundin edhe ju shikus të dashtën, nëse jeni për shambull entuziast të ndonjë sporti, entuziast edhe motorista entuziast, nëse jeni entuziast të hikingut, të ecjes malore, e tjere tjere mundini, dhe pëthon, me bo kësiloj fushatash, esni prej qytetit në qytet, mbledh një funde, edhe mundini me hapë tërbalisht edhe vefaqe, të ndryshme ku mundini me mbledh funde, për kauza të ndryshme. Zdo me thonë me qenë vetëm spitale, mundet me qenë edhe diqka tjetër. Po, një mënyrë, përshëta syje kemi mbulu shumë këngjare, që është një mënyrë shumë e mirë për me mbledh fonde, edhe më knash pjesmarsit, edhe këtë pjesmarsit në vërtet jënë të gatshëm me pagu këtu këtë pjesmarsit këta 47 që i përmende krejtë, të bëjnë e bëjnë pagesën e pjesmarjes, pagesën e hotelit, pagesën e ushqimit, edhe shpenzimit, zë qiklisi e ndëvejtë. Më thonë po entuziasmi për qiklizëm, plus kauzat për të cilën e bojmë ashtu, edhe kjo kërë po kombinohet, dhe më thonë po kanë vullnet edhe po kanë dëshirë, po një kësështë edhe Kosovën po vinë, po kanë dëshirë me vizitu. Ashtë që të gjithë të cepë, dhe më thonë natyren Kosovë e vizitujmë, Në për shotra. Kësi loj turnesh ka edhe në vendet tjera që jënë turistike, veç? Po. Po atje përshamu për disa dit, kështojnë përshamu në Rumani që ndëgjova për një, kështoj kemë bi 2.000 euro, së disa ishte pjesmarja, disa kjo i bjenë këgja e lirë. Qashtë, po përshamu dhe me shkuve në, unë e kam qenë vetë në Belgjikë në organizim tijtë. Po. Edhe shumë i shtrejt. Po. Shumë i shtrejt, dhe me thonë edhe pjesmarja, edhe rruga, edhe dhe me thonë, edhe këta diaspora kërë dhvinë të na, normal që është shtrejt, po pjesmarja këtu të na, qiklizmi këtu të na, nuk është i shtrejt, për shabë në një organizim të tjilë me bo, që zakonisht bëhet për bëmishësi këto organizimës, ata e kanë dhe tradicionalet, në Evropë edhe në Britritë e bashkuar në Amerikë, edhe i kanë, do me thonë, tradicionalet edhe kanë, për një organizim t'il është shumë i shtrejt, se organizimi t'i e ke pa dhe vetë, që që farë organizimi është, me përcjellit policisë që la ka bo fantastike, i falenderoj shumë një kësështë. Kësë policia ka pas? Kërdejkë si ka bo një pun fantastike që i bën që 10 vjetë, edhe policia gjithashtu, kështë që është bajak i shtrejt. Këgja shtrejt edhe këgja punë e madhe. Kështë që për atë arsye, pra e cekem edhe tash, nëse dëni me ndërmarë kësi loj iniciativash, do më thonë mundëni me ndërmarë, edhe nëse i bëni veç për turizm, po dhe humanitare, ose me vrapu për fëmijët e Kosovës, ose me vrapu për një kauzë të caktume, do më thonë disa ditë me randë mi bo ka 20 km, 4 ditë me randë ka 20 km vrap, edhe e kështë qenë një mënyrë e mirë, do më thonë për me mbulu, për me përkra një kauzë. A kemë kur hapet aplikimi për vitin arshëm? Po tash presim dhe risot dërzohen mjetet në qendrën e mjekësisë familjare, po dikur fillimi vitit tashëm e nërë fillojmë me angazhime, me organizime, me... Oke, përse që ka pësirë në kalume ka shkur të i hapet aplikimi? Do më thonë, aplikimi hapet pak ma vonë, po kështu organizime, kështu janisin, do më thonë, pe janave, pe i shkurtit vesh fillojmë me... Okay. Me organizime, me gjitha ato
çka duhet me marrë tjetër. Global Giving mundeni ende me hi shikues të dashur tek globalgiving.org edhe me kontribu që me u thy prap rekordit, do më thonë se 20.000 që është një rekord në mbledhjes të fondeve, po mundeni me shtu ende fonde për spitalin për qendër e mjekësisë familjare në Istog. Sot do mundeni 5 orë dhe 20 orë. Kundër listës që e kam bu ata, jem hala se atë lista që e kam bu ata është 23.000 euro. 23.000 euro është 23.000 euro lista që e kam bu qendra e mjekësisë familjare. Po, kështu, unë për vete si organizator edhe, po si bashkë organizator, jam shumë i knaqen me këtë arritje, dhe më thonë, ka qenë viti më i suksesshëm do njëherë i Cycle Kosovë për qildre. Jemi shumë knaqen, dhe më thonë, edhe i falenderoj edhe donatorët të cilët pa ta nuk shumë mujtë. Me qëni shumë thjesht është globalgiving.org. Pik.org. Edhe Cycle Kosovë për qëllë. Veç është kruni Kosovë edhe njona për të në del kjo që kloje Kosovën për fëmijit. Të më thonë, këtu, të më thonë, fondet janë mledhë njërat ndryshme, jo vetëm këtu, këtu figuran shuma më e vogël, të më thonë është 4.000 dolar është caku, po i keni... Këtë targetin e kam begam, po që është 4.000 dolar e kam bo. I keni listën e pajisjeve, të më thonë, një monitor EKG, një monitor pediatrik, një gjecë të venave infratkuq, një makinë, një aspirator, oksimeter dhe mac të pulsit, të më thonë edhe të oksigenit dhe të pulsit, edhe tensiometer pediatrik, të më thonë për fmi. Që që mundeni me jepë qëfar të shumë të caktume, ose për pajisët caktume, mundeni me jepë fonde të globalgiving.org. Shikus të dashët. A kemë falinderit shumë? Falinderit ty. Shirojmë su.